Në Prizren, festivali ndërkombëtar i filmit dokumentar dhe të shkurtër DokuFest do të filloj të premten dhe do të zgjas deri më 13 gusht në Prizren. Në programin për edicionin e 21 do të jenë 250 filma në 8 kategori garuese, të cilët do të shfaqen në kinemat e Prizrenit. Në konferencën për media, sot u shpalosën disa detaje për mbarvajtjen e festivalit, mes tjera shu bë e ditur se për herë të parë, ky festival do të nominoj një film për çmimin e madh të Akademisë Evropiane. Janë edhe 250 filma që do të shfaqen në një konstelacion pak më të gjërë me disa kinema të reja, me një vend ku do të zhvendoset i gjithë programi i DokuKids. Ne kemi vendosë që pjesën e punëtorive dhe pjesën e shfaqjeve të filmave për fëmi ta zhvendosim në ish kazermën ushtarake apo në ITP si që një fëtash. Dy kinema të reja do t'i kemi në një partneritet me Cinemarin dhe gjithë kinema tjera tashmë të njoftura të DokuFestit do të funksionojnë dhe do të rifunksionojnë. Edicioni 21 DokuFest fillon me 5 deri më 13 gusht, me një program prej ma shumë se 250 filma në 8 kategori garuese dhe plot programe speciale. Këtë vit e kemi rikthyer edhe DokuKids, ku kemi pregatit një program filmash për fëmi, edhe 5 punëtorit gjatë 7 ditve të festivalit, po ashtut si vjetë.